E dëgjuat? E kom dëgju. Po. Cili është verzioni juaj, Florim? Verzioni është i imi. Edhe kjo që ka të tësë, kjo është rëndë. Kjo është një kriminal. Kjo ka vëro kolegë vetë. Një kënë dapus. Kjo më ndonë me dorë me këtë gjona për burbu, për nuk më nëzë, kjo ka vej pra halat, jere ka me pasë, për to. Ku po e dini, Florim? Ha? Ku po e dini kur vetëm në burgin i njërë? Ku më forë me tjerë, të në. E dinë edhe ata polis tjerë që i ka dosh me vëra kjo, e dinë ku më forë me ta. Zote Jupi, me që ju të tha që nuk e njeni, thjesht e keni njoftë në burgë, që kjo është një kriminal edhe gënjen edhe gjitha e ngenjeshta. Mi më të rëson një qështje shumë konkrete. Qysh ndodhi që trupi Agron Sulejmani të gjithë në shpinë e ju i vdekun? Në ne. Qysh ndodhi që 4 nga armë të përdoruna janë gjithë në shpinë e ju, 2 kalashnikave dhe 2 revolve, një tip zastava dhe një tip të. Dhe qysh ndodhi vetura Opel e cila është grabitur në rrugë, është gjetur po ashtu në shpinë e juaj natën e 23 marsi 2004. Mas pari zdi sa këtë informatë, Agron Sulejmanin nuk e këm mikë, asë shokë, për e këmë dhambër. Po po. Po dëgjojmë? Po dëgjojmë, po dëgjojmë. Po dëgjojmë. Se s'ko mikë. Ato a kemi dhona. Edhe bashkë për këtë arsye me shkumbit me metën se ajo konë se t'i pëshpiju në gjithë dëherë. Ku ka mikë më bërë, më kanë përmu më rapa. E kuptan. Edhe për kompyru në në... Kjo ka qenë bërë dobrave të në Mitrovic, më kanë përmu atje, kërë kompyru të s'na leshin shumë me to. Në barja, të botosh aty, tha, deshta me ditë, si ka qenë puna. E tali pa thonë aty, kush jeti me do një aplogari, a e kuptan, tali aty e t'ka posi një përgjom me rrungën, edhe kështu. E kush që shtek, nuk e di, asë gjykatëm të amë, me zbëju halon. Kush e ka siel në oborin e juj trupin, zoti e jupi, sepse është shpia e juj? Qysh ndodhe kur moret vesh, ku ishit ju në ato momente, kur trupi ka ardhë aty? A unë këmë qenë Shqipëri. Shqipëri? Po. Telekomunikimi që është në ekspertiza, që mbështetë dhe deklaratat e Zotit Shkumbim Mehmeti, thëtë se antenat konfirmojnë se ju në atë kohë keni qenë në vendin ku ka ndodhë sulmi. Ja, nuk është e vërtetë. E kjene dokumenta këtu, unë s'po thëmë që është e vërdetë se së është e vërdetë, unë po thëmë që thuhet këtu. Dëgjëm. Me ato dokumenta që i kjeti, unë e di e ku i ke marë, edhe di kusht i ka japë, edhe ajë... Ja, pret. Këthe i kamerat, lutëm. A jetu e po? A jetu e po? Dëgjëm. Po. Qa po shkërun këtu? Vërbe, qa po shkërun këtu? Vërbe, me shpa. Po, pa tjetër. 20 ditë këmë dëgjuhë, së ta këmë këtë ju kërë. Ki dërëm e t'i pak? Pa tjetër, veç të abona me dije se që s'ka këmë dorë. E, dëgjë, 3 vjetë, o mërë gjikata me këtë përgjime, e gjitha ja ka qitë përsh, ja ka hilë përsh, e kje policin, Goran Telmendi që ka deklaru në gjyqë, e kuptën? Po. E kje... Jara, e kje edhe mikë, e ta theta i që këna me ndua që ka qenë numri pleri me jupit, kurse i shkon me këndër ta, numri ka qenë i shkombin me mitin. E këna përgjuhet dhe me thonë që ka qenë numri plerimit, a realisht ka qenë numri i shkombin me mitin. E përgjta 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 në dorë në afati këtu letra që përgjta të se unë e di ku t'i ka mbonë, edhe i djani... Në këta kuzë është, o zëtni? Në këtë akuzë është? Në këtë akuzë të prokurorit Sasarelli? Vërbi, nuk jem këtu në portokalli, për të ashtim dhe 8 përlejtë të fuajtë debat kërës. E këpëtëm? Unë e di ku jam.